Benin kryeta pse? Çka jo mone? Çfarë gjuhe penteni profesoreshe? Po këto janë dhëna të cilat ekzistojnë në arkivat e ministrisë, andaj e keni edhe ju shumë ma letë në shërby me dhënat sakta dhe zyrtare. Ju falemderit, punë të mbarë. Kemë ujtë shumë për misfarë dhe nga një shprejnë. Një opë përpare të pas materialin. Asë një minutë s'ke doshtë në shërbë. S'ke doshtë, do më thonë s'ke doshtë. Benin kryeta pse? Qka jo mëne? Qfar gjuhe penteni profesoreshe? E pa falshme, e pa falshme. Absolut si kom pas tendencioze. Kalzova qarkurja bugjetura. Po, kjo është sielja jote dhe në komision, nuk është diçka e ri. Nuk mundet kush dhe që vjen këtu me pas këti gjuhe drejku deputet. Dushmja të rejk vrejtjen kryetor. Kush është ti, qka është me të përgjigj ty? Qaj vjen kjo? Njejt jemi, deputet, aja deputet e une. Bile ma aktive, përpësesh me lina, nëse vizdojna me bunë qfar bilionë të. Jo s'ka ma absolut ku gjithë djetër, heq, as djetër, as tre. Me bukë si para gjukime. Jo, veqë... Ta që kemi... Nuk është tjera e por që ka sielje t'il, fatë këtësisht. Po, komision e rëmare. A di shkam ka thonë komision? Që si e rëmë bëtem, si e rëmë bëtem. Ministre Arzime! Po i shka thash, ti deputete, unë deputete, ti profesoresh, unë profesoresh, shka kemi dole? Po, jo, jo, në kësimi, asa është e panish me kretarë. Qysh? Po, ku ka drejta e me thonë tendencioze, ku në shumirë e din qarkurja bugjetore, ku në shumë. Jo, në shumë.